Ajeti Kursi lidhet me moralin edhe edukatën e njerit. Ajeti Kursi, kush e mëson ajetin Kursi, i drejtohet morali. Në të çish drejtohet morali Allahu la ilaha illa huwa al hayy al qayyum, tu kuvesh për Allahun folët. Ai që e njeh Allahun dhe Zot, smut mos i lkeç. Smut mos i lkeç. Sa i di se njerëzit janë rob Zotit. Edhe sillen raport që ka mësuar Allahu te bareke ve teala. Ata më shumë hapnë mushafin, shikoni moralin e ati cili e beson Allah. Thetë Allahu Gjellë Gjellë, Ellezina ju fikune e mualehum fi se bilillah, ata të cilët japin nga pasuria e vetë në rrug të Allahot. Jo veç kaq. Thumme la ju të biune ma enfeku mennen wala edhen. Thetë Allahu Gjellë Gjellë, pasi ta japin parën, mësani nuk e shoshrojnë këtë dhanë me të përmenme, të patadhanë, kum një mu, të kum përkra, jo. E harron, e fshin për listë. Abo? Thetë Allahu Gjellë, wala edhe, as mundim, se mundon kërkar. Thetë Allahu Gjellë, wala, lehum e gjruhum inda rabbihim. Këta kanë shpërblim të Allahu Gjellë Gjellë. Këta shpërblejën. Mi njëni thotë, po unë tashma si pijap, kam drejt pak, e s'ki drejt. Morali e lipë mësë me munuë. Morali e lipë mësë me munuë. Ata shka se njojnë ajit një kursi, shka po e a do me të një mu po, atë këtu, në kamerë, dilkoj, e tjerë, lavdron a neve, a vdon, bane tash, gjdo shëqalë për shimu, thotë qërë unë të këmë një mua po, lavdron tash një mua, islamë ndryshë, e një mone dhe e fshim për liste, se e këni mua, se së të këmë një mua une, duke unë ditë për të një interes dë njohet, këmë një mua veç për Allah unë gjitha, unë slipi piti i kur që heq, slipi piti i kur që heq. Qka lip, Shekhu l'Islamu të imi, Rahimehullah, thot, nëse njënën e njëmën fukaraja, edhe i thot, kur gjo nuk du piti, kur gjo nuk du, vesh një dua, thot e karanua, a mu shë karanë më lëzën, nësa sot njëzit qka bojnë, në njënën e njëmën i fukarajës, edhe i thot, o ti filan, u kri, zdu, as të mon, as të sen, as të fjall, as të mëzën, vesh një lutje për mu banë, fshetësi. Po që i khullisa vëtë i mije, nëse e zbërthajmë këta edhe e shërtojmë mirë, e ka ranua. Pse, kur gjozë dëshmi, thonë? Kur dëshmi? Ja le edhe hecë. Ki moral, ki karakteri nalt dhe i fort, me një mu dhe mësme për me jenë dhe zërë, ku mirët? Vesh në lidhet, nëmonë, fort me Allahun të bare kjo vëtë. Që ti e di se Allahu ka me ta këthije. Allahu gjelluala, ta shpërblenë, ta shpërblejnë mundin. A dhe të Allahu të bare kjo, dhe kaullu ma'ruf, wa ma këfiratu në khajru min sadaka. Me tha një fjallë të mirë, dhe mi a falë dikuj në gabimin, a ma khajrë se me dhonë sadaka e cila në shëqërojët me munim. Shumica e njëzërë, ma e me mështë. Shumica e njëzërë, sadaka të japë me të munume. Qysh me të munume? Tho duhet me ma dita i mu. Unë e akumë. Abo, unë e një mua, unë i dhash, më stkesh unë. Si ka mundë. E ti kushtë Allah? Ti kushtë Allah? Njëri se diskuton vetën. Apo? Ata ti isha përshimu zëngina, diskutojnë hëllë, diskutojnë për 2.5 e fukarajës. E arën 97.5 vetën. Ja për arën 97.5 jetë tyje. Si ka mundë si ti nga diskutojnë fukarajës? A me adhonë nëse të ajo? Apo? O këshirë hajke i vetë. Allahu nuk donë kështu. Allahu donë që njëri ju të dukohet në frimën e ajetit kursi.